Përshëndetje miq, jemi në edicionin e ri në thy. Sot kemi më fol për të ushqyerit në kohën e pandemisë. Këtu me mua është Qëndresa. Përshëndetje Qëndresa. Përshëndetje Veron. Qëndresa është dietologe dhe ka mënadhëm disa këshilla rreth të ushqyerit gjatë kohës së pandemisë. Qëndresa, më rrish më prezantu pak? Unë jam Qëndresa Bilurdaki, jam dietologe. Kjo është zyrja jeme, së pari e mirëseardhët në këtë zyre. Kjo është një zyre dietologjike në të cilën unë jap këshilla dhe konsultime në lidhje me të ushqyerit. Ok, Qëndresa, faleminderit shumë për prezentimin. Mundesh më na tregu cila është rëndësia e të ushqyerit për parandalimin e COVID-19? Po, së pari e dim që sëmundja COVID-19, masat që duhet të mire për sëmundjen COVID-19, janë së pari masat higjienike dhe distancimi social. Përsa i përket të ushqyerit, e dim se edhepse nuk ekziston do një ushqim ose pije ose shtesë ushqimore e caktuar për parandalimin e kësaj sëmundjeje, me gjitha të ushqyerit ka rëndësi të veçantë edhe në këtë periud, për vetë faktin se lëndët ushqyese kanë ndikim të drejt për drejt në sistemin ton imunitar. Pastaj e dim se obeziteti dhe mbipesha përbëjnë faktor reziku, pra personat që kanë obezitet dhe mbipesh hynë në grupin e personave të rezikuar nga kjo sëmundje. Jo vetëm mbi ushqyerja, por edhe në ushqyerja ka rëndësi të veçantë dhe është e padëshirueshme në këtë periudhë, sepse në mënyrë automatike do të ketë edhe mungesë të lëndëve ushqyese. Faleminderit shumë. A ka ndonjë dietë specifike që mund të arrijë imunitetin të bëjë më rezistent ndaj këtij virusi? Nuk mund të them se ekziston ndonjë dietë specifike për këtë sëmundje, megjithatë sugjerohet një dietë e balancuar dhe e mjaftueshme. Me dietë të balancuar nuk kuptoj marrjen e të gjitha lëndëve ushqyese nga të gjitha grupet ushqimore. Këto grupe ushqimore janë grupi i pemëve dhe perimeve, grupi i proteinave i përbërë nga mishi, veza dhe proteinat të tjera, grupi i drithërave dhe grupi i produkteve të qumshtit. Pra nëse marrim në mënyrë të mjaftueshme nga të gjitha këto grupe, atëherë edhe sistemi jonë imunitar do të jetë mjaft i mbështetur dhe nuk do të ketë probleme. Lëndët ushqyese të cilat e mbështesin funksionimin normal të sistemit imunitar janë proteina, si që tash edhe më herët, pastaj vitaminat, vitamina A, C, D, E, minerale si kurse zinku, seleni, hekuri e të tjera. A mund të bartet koronavirusi përmes ushqimeve? Për momentin nuk kemi provat sigurta se koronavirusi mund të bartet përmes ushqimeve. Megjithatë, ne duhet të ndjekim këshillat e përgjithshme mbi sigurinë ushqimore, siç janë larja e duarve para përgatitjes së ushqimeve, pastrimi i ambienteve ku do të bëhet gatimi, pastaj ndarja e ushqimeve të gatuara dhe atyre të pagatuara e kështu. Sa është e rëndësishme vitamina C dhe si mund ta marrim atë në sasi të mjaftueshme? Dietës së vitamina C ka efekte shumë të rëndësishme në trajtimin e infekcioneve virale. Megjithatë, për sëmundjen COVID-19 nuk kemi prova të qarta se a funksionon me të vërtetë apo jo. Për momentin është duke u bërë një hulumtim, pikrisht në vendin ku është shfaqur për herë të parë ky virus, në lidhje me efektin e infuzionit të vitaminës C në këtë sëmundje. Prandaj është shumë e rëndësishme që vitamina C të mirret në sasi të mjaftueshme. Kur e kemi parasysh sezonën në të cilën ndodhemi, burimet më të pasura me vitaminë C janë agrumet, pra portokalli, mandarina, limoni, pastaj edhe drezat, domatja, spinaqi, majdanozi, rukolla, sallata të gjelbërta, speci e të kështu. Çka mund të na këshillosh për ngjarjen emocionale gjatë kësaj kohe? Vetë izolimi dhe distancimi social i shoqëruar me stres dhe me ankth ka bërë që personat automatikisht ju drejtohen ushqimeve dhe këto ushqime zakonisht kanë potencial për të qenë ushqime më kalorike, të pasura me sheqerna dhe me yndyra. Prandaj ne duhet të gjejmë mënyra të ndryshme për ta menaxhuar stresin. Në rast se nuk e menaxhojmë stresin dhe ju referohemi më tepër ushqimeve, kjo do të bëjë që ne të shtojmë peshë, shtimi i peshës do të shtojë edhe më tepër stresin. Pra, kështu që të gjitha janë të ndërlidhura me njëra tjetrën, kështu që mënyra më e mirë do të ishte menaxhimi i stresit në mënyra të ndryshme. Tani e dim që po afrohet edhe koha e agjerimit. A ka ndonjë këshill të veçantë që mund të na ofrosh në lidhje me të ushqyerit gjatë kësaj kohe? Po, në muajin e Ramazanit, sugjerohet që të kemi tre shujta, prej këtyre dy shujta kryesore, pra iftarja dhe syfyrja dhe një mes shujt midis këtyre të dyjave. Syfyri sidomos është shumë i rëndësishëm, edhe pse anashkalohet prej shumë persona, mirë po mos ndrënja e syfyrit do të bëjë që automatikisht në iftar të marrim më tepër energji, t'ju drejtohemi ushqimeve më kalorike. Kjo jo vetëm që do të ndikojë në shtimin e peshës, mirë po do të ketë edhe një parregullsi në sekretimin e insulinës.
Është e rëndësishme që shujtat tona gjatë Ramazanit të jenë të ushqyeshme dhe të na mbajnë të ngopur për një kohë të gjatë brenda ditës. Prandaj për këtë nevojitet që shujtat të përmbajnë sasi adekuate të proteinave, të fibrave, apo karbohidrateve komplekse, gjithashtu edhe të frutave dhe perimeve. Qëndesa, faleminderit shumë që ishe pjesë e edicionit tonë. Faleminderit shumë edhe juve, besoj që ishte një bisedë e dobishme. Patjetër. Pra miq, këto ishin disa këshilla për dietologës Qëndresa. Ju uroj të gjitha të mira dhe sa më shumë shëndet. Miru takofshim.